subhanahu wa taala na ka përshkruajtur në Kur'anin e Kerim dhe thot Allahu subhanahu wa taala ka thon innaha tarmi bi shararin kal qasa apo don me dit vllai dashur musliman se sa janë shkëndijat e xhenemit apo don me dit xhizat e xhenemit ti koftorin tan kur ta kall dalin disa xhiza edhe turon qilim ato fikat xhiza e xhenemit Allahu në Kur'an na ka përshkruajtur ka thon një xhit e xhenemit është sa një pallat më i madh në këtë dunjë. Ka thon xhitët e xhenemit janë sikur se pallatet në këtë dunjë. Ajo ndërtesa 124 që ka e madh. Ka thon çaq e madhe është një xhit e xhenemit. Termi bi shararin kal qasr ka'annahu jimalatun sufar. Tha i qëtë zizat si kur që shi qëtë shkelmit devja devja ku të mbrapët gjevën kanë thonë mëse idhno parasie sa jo hecë me një fmi si ta idhnojsh ka thonë fështir e kije ti me shpëtu nëse qef edhe mas 100 vjetve pat mit nuk e lep kjo është devja devja e cila shkelmit i ka precis ma precis se kali devja i qëtë shkelmit një pas njashme dhe më të shpejta se sa kali ka thonë Allah në Kur'an i Kerim shkelmit e xhenemit janë më të shpejta se devas i cet gjitët të cilët janë sa një palat dë njohë